Do we do have some Yes, some if tours? they are going to spend the night, yes, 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 yes. makes sense. Like we do for you, for example, we bring them there. So I got a chance to visit Albania. My friend picked me up from the border of Montenegro, and it was definitely one of the most underrated countries I've ever been to. The coast was beautiful. What's your place is in Albania, the beautiful place that you like it? Doris. Doris. Why? Because of the coast, really. I think because I didn't expect it to be as beautiful as it was, so especially upon arriving and then seeing the coast, it was so raw and authentic, so it was lovely to visit. Do you think next travel will be going again in Albania? For sure. Vizitoni sot Bonaerin New York Prava. Besoj se flamuri shqiptar dhe avioni shqiptar ja gratit prave të rojtë dhe mëmina. Po, pa tjetër. Si e komentoni ju pjesëmarrjen e një agjencie shqiptare këtu në Duke qenë një agjenci e re dhe vetë, mendoj që është shumë pozitive për gjithë kulturën shqiptare, jo vetëm këtu në Amerikë, po edhe ndërkombëtare. Është mirë që të shfaqem sa më tepër anët tona pozitive, edhe të kemi konkurrent të këtyre kategorive të mëdha që janë internacionale dhe kompanive të tjera. A mendoni se në këtë rast ne promovojmë Shqipërinë dhe promovojmë bukuritë natyrore të Shqipërisë, ato bukurit që janë të rralla të turizmi shqiptar? Po, është mundësia më e mirë ku mund të tregohen. Dhe besoj se duhet marrin në pjesë edhe më tepër kompani tjera, agjenci tjera. Jo vetëm agjenci që që janë në tregun amerikan, po agjenci edhe shqiptare që mund të vinë gjatë kohës që bëhen këto evenimente të mëdha këtu në Amerikë. Faleminderit. Faleminderit juve. I went to Albania 2 years ago. I went because when I looked at a map, I realized it was near Greece, Turkey, and Italy. And so I thought, how could this not be incredible? And I knew not really much about it. When I looked into it, it was really hard to even find a tour operator or hotels to stay in. There were very limited options. So that's kind of what I loved, that it was sort of felt very unexplored, felt like a new frontier. I didn't know anybody who had been to Albania, and I wasn't even able to find like blog articles or newspaper articles about where to go or the best restaurants, and that's what made me fall in love with going there. So I spent a week. I drove everywhere. I had a guide who came with me who was Albanian, who thought I was crazy because I wanted to basically change cities every day. But I loved the food. I loved the beach. The beach reminded me of kind of what I thought was really cool about the whole country. Was everywhere I went, I felt like I was seeing like a best of Europe highlights. Like when I was on the beach in Albania, I was like, this is like Greece, except there's no people and it's not crowded and it's just like beautiful. And then when I went up to like
the Alps, I was like, I feel like I'm in Switzerland. And then we were on like this beautiful lake, like going through the fjords at one point, and it looked like Norway, and like it just really felt like a giant like tasting platter of Europe in one amazing country that just was full of authenticity and very not overexposed and overdeveloped, and the hotels were beautiful. I absolutely loved the hotel in the Adriatic. It's Durrës in Durrës. It was gorgeous, and they were all so reasonably priced for what hotels in Europe can be like in the summer. So I loved it. I loved the whole country and the whole experience. I hope to go back soon. You say you entered many countries. What excited in Albania? What? You say Albania, I think the coolest thing to me was just how completely authentic it felt. Like nothing felt touristy, even for a second. And that's really rare today. It doesn't matter where you go. There's tourists everywhere. There's tourist shops. You go to visit ruins and museums, and there's giant lines, and there's security and ticketing. And if you didn't book your ticket a week in advance, you can't even go. And that was not the case in Albania. You just, roll up to a UNESCO World Heritage Site and you're the only one there. And you're walking around exploring it on your own. And that sort of real authenticity is really hard to find anymore. And it totally exists in Albania. I think you go back in Albania now. Yeah, I'm going to go back. She will. Yeah, I will. No, I definitely will. No, yes. Yeah, I have a good friend there now, and yeah, when I left, he was like, "You have to come back. There's so much more to see." Yeah. Për të 17 vit me radhë në New York organizohet nga panajiret më të mëdha për Amerikën e Veriut dhe Kanada. Panajiri New York Travel 2020. Ky panajir që organizohet për të 17 herë këtu në qytetin e New Yorkut, këtë vit kam mbledhur 170 shtete dhe 745 agjensi të turizmit. Midis tyre merr pjesë edhe një kompani shqiptare, një agjensi shqiptare, Agjencia Adriatic Travel nga Durrësi, e cila e ka pjesëmarrjen e tretë në këtë panajir. Sukseset e këtij panajiri duken se prej nga 3 vitet e fundit, kur e vizituam Shqipërinë 148 turistë amerikan, ka ardhur në rritje derisa vitin e fundit ka shënuar një shifër mbi 1500 vizitorë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë vizituar Shqipërinë. Pra, ky është suksesi i pjesëmarrjes së Shqipërisë në këtë panajir me agjensinë Adriatic Travel. Por për më tepër dhe për të dhënë detaje më shumë rreth këtij panajiri, flasim me një nga përfaqësuesit e kësaj në Vila Dudaj. Prezantuan edhe në fillim, ju keni pjesëmarrjen e tretë në këtë panajir, panajirin e ndërkombëtar të New York Travel, që është një nga panajiret më të mëdha siç thonë. Disa detaje edhe për agjensinë tuaj, cila është agjencia Adriatic Travel? Atëherë, Adriatic Tours është agjenci që është hapur në Amerikë në shtatorë të 2017. Ne punojmë për të promovuar paketa të ndryshme për të vizituar Shqipërinë. Kryesisht agjencia Adriatic Tours LLC është hapur si zyrshitjesh për hotel Adriatic që ndodhet në Durrës. Është hoteli me 5 yje, luksoz, vendosur në Durrës, Buzë Adriatikut. Atje gjithashtu kemi edhe një agjenci tjetër që quhet Adriatic Tours dhe që operon brenda në hotel Adriatik, dhe ajo agjenci shërben klientëve që neve rekomandojmë nga Amerika dhe jo vetëm, international clients që shkojnë për të vizituar Shqipërinë. Ne përgatisim ture të ndryshme dhe ky është viti ynë i tretë në New York Times Travel Show. Kjo është eksperiencë shumë domethënëse për ne, pasi
është mundësia më e mirë, ky është show më i madh i travel agentave në Amerikë, i turizmit në Amerikë. Së fundmi ne po promovojmë ca paketa shumë speciale, të cilat janë i dedikuar edhe komunitetit shqiptar këtu në Amerikë. Këto paketa janë të realizuara nëpërmjet bashkëpunimit tonë me Fondacionin Ivanaj në Shqipëri dhe në New York. Dhe kjo bëhet për të promovuar gjuhën, kulturën shqiptare tek studentët shqiptaro-amerikan që do duan të eksplorojnë më tepër Shqipërinë, dhe këto janë paketa shumë speciale që shiten në kohën që neve marrim pjesë në Panajir. Do ishte shumë kënaqësi për ne të kishim të tregonim të gjithë amerikanëve, shqiptaro-amerikanëve se si është Shqipëria, çfarë ofron Shqipëria, sepse paketat turistike shqiptare janë vërtet ndër më të mirat në treg sot për sot. Shqipëria është destinacion i ri i cili ja vlen të vizitohet. Gjithashtu flasim me siguri për Hotel Adriatikun si resort shumë kompetitiv dhe shumë i standardeve të larta, me që ofron të gjitha llojet e shërbimit cilësor, ushqimit dhe si dhe tureve që ne organizojmë atje me Adriatic Tours, duke pas në dispozicion makinat tona, shoferët tanë edhe guidat tona turistike. Kështu që ju ftoj të na vizitoni dhe të merrni më shumë informacion për Adriatic Tours LLC nëpërmjet website-it tonë adriatictours.com dhe website-it Hotel Adriatikut adriatichotel.com. Industria e turizmit ka një shprehje e cila thotë që tourism making the difference. Ka arritur turizmi shqiptar ta bëjë këtë? Besoj se po. Vetëm sot juve ishit prezent kur këtë e thanë edhe shumë vizitorë amerikanë që kanë qenë në Shqipëri. Edhe kanë ardhur, disa prej tyre kanë ardhur me Adriatic Tours, disa prej tyre kanë ardhur vetë të vizitojnë Shqipërinë, por shohin që produkti jonë është ndryshe nga tjerët. Janë të kënaqur me faktin që Shqipëria është ende një vend i pa eksploruar dhe jo vend turistik i konceptuar si vend turistësh, pra që është shumë i mbushur dhe nuk ka hapësira për të vizituar dot, ndërkohë që vendet e tjera fqinje, Kroacia, Greqia janë konsideruara të tilla. Shqipëria ofron ka larmishmëri shumë të madhe me klimën, me gjithë ndryshimin e madh që ka si gjeografike, ashtu edhe nga veriu në jug, ofron shumë alternativa të mira për turistët amerikanë, të cilat ata i pëlqejnë. Një blog shqiptar këtë ditë ka botuar një statistikë lidhur me vizitat e fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të turistëve amerikanë. Bëhet fjalë për 148 para 3 vjetësh dhe afro 1500 në vitin e fundit. A është kjo ajo që e ka promovuar me të vërtetë Shqipëria turizmin e saj këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të thithur turizmin në vendin e saj? Kjo është një pyetje interesante sepse këto dhëna faktikisht statistikore i kemi ofruar ne vetë, dhe këto janë dhënat tona pikërisht të bizneseve tona. Pra këto janë të dhënat e turistëve amerikan apo dhe amerikano-shqiptarë që kanë ardhur në Shqipëri që nga mbas hapjes së agjencisë sonë dhe mbas fillimit të përfaqësimit të këtyre paketave turistike këtu në New York Times Travel Show. Pra janë statistikat tona personale. Ato numrojnë 148 personat që kanë ardhur në Hotel Adriatik, që nga fillimi i promocionit tonë këtu dhe rështimi këtyre numrave për 2-3 vitet në vazhdim. Dhe ky është këto janë statistika thjesht të biznesit tonë, pra jo të lidhura me Shqipërinë apo me destinacione të tjera në Shqipëri, si për këto mbajmë përgjegjësi neve në momentin që i numërojmë, pra i shohim si alternativë, si statistika i masin vetë, pra janë të matshme nga klientët, mysafirët që vinë në hotelin tonë. Pra kjo tregon që ka interes, kjo tregon që kur neve
kemi mundësi të sillim kaq, imagjino sa do mund të sillim të gjithë bashkë, domethënë nëse do bëjmë më shumë. Kjo është. Ju mendoj se jeni e vetmi dhe e para agjensi nga Shqipëria që operoni këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me zyrën tuaj të agjensionit në Hartford, Connecticut. Ne jemi të vendosur në West Hartford, në Connecticut, edhe operojmë si full service. Jemi një agjensi që kryen të gjitha shërbimet, jemi një agjensi amerikane faktikisht, këtu në Amerikë, por që shet në mënyrë ekskluzive paketa dhe në mënyrë shumë të veçantë, pra paketa të lidhura me Shqipërinë. Pra kjo është. Ne jemi të vendosur në 2 vende. Pra një agjenci e jona është këtu në Amerikë, që operon si agjenci amerikane, dhe një agjenci tjetër e jona ndodhet brenda në Hotel Adriatic dhe operon si agjenci shqiptare që i pret atje, pra është lokale dhe i pret. Nëse do kisha një mesazh për t'ju përcjell komunitetit shqiptar amerikan këtu në Amerikë, do ishte që jam shumë krenare dhe ndihem shumë mirë kur shikoj që fëmijët tuaj flasin shqip, dëshirojnë të tregojnë që janë shqiptar, kam ndeshur shumë prej tyre, kam folur me shumë prej tyre, edhe është shumë e bukur, kjo ndjenja është shumë e bukur. Dhe do t'ju inkurajoja më shumë që hajdeni në Shqipëri, kaloni pushime në Shqipëri, ndihmojeni Shqipërinë duke ardhur atje për pushime, edhe duke i bërë edhe të gjithë ata pjesëtarët e familjes suaj proud, fëmijët, duke i mësuar atyre shqipen. Këtë mund ta bëni shumë mirë tani me programin tonë Find Your Roots. Kështu kemi titulluar programin Find Your Roots, i cili promovon pra këto udhëtimet e studentëve shqiptar në Shqipëri për 15 net ose 16 ditë në bashkëpunim me Fondacionin Ivanaj të New Yorkut që ndodhet edhe në Tiranë. Ky është mesazhi im, pra duheni më shumë Shqipërinë edhe vizitoni më shumë Shqipërinë. Me pronarën e agjensionit Adriatic Tours LLC, me Villa Dudaj, nga panajiri New York Times 2020, New York, Bekir.
nga New Yorku, qendra ndërkombëtare e ekspozitave Jacobi Center për televizionin e shqiptarëve të Amikës Alt TV USA dhe Hir Sina.